E turpshme çka jeni të bërë. Edhe pse unë po du me ju paralajmëru fillimisht që sa i përket raportit kryetarit u kërkuen prej dy partive politike, do të jetë në seancën e radhës raporti i kryetarit, është e planifikuar për seancën e radhës. E dimi që u konë, është hjek, po me qenë se ka qenë këgja i ngarkum rend ditës edhe. Jo, ajo pika parë do shkojë. Pika e parë, rendi ditës. Se pika e larguar prej seancës së kaluar. Cila pikë ka që është dashur në kohën e parë apo e dyta? E para pika që largohet prej seancës së kaluar. Nuk është në rend ditës, muajin e ardhshëm ka marrë kjo ky propozim në rend ditës. Atëherë mujna me shku propozimet një nga një, në raporti i punës së kryetarit keni kërkuar me fut rend ditës, kush është për? 14 kundër, kush është? Kundër mos me fut në rend ditës. E për çka je kundër ty, kryesuese? Po jemi se nuk e kemi këto raporte. Raporti që 6 muaj, raporti që 6 muaj është, nuk është. Është e drejtë jonja për, kundër edhe abstenim. Kështu që sa janë? 18. Në rregull. Jo, nuk kam pyetje përgjigje, po dola këto me tregu që së ne vazhdoni seancën. Për arsye? Për arsye se së fut raporti i punës së kryetarit për vitin 2025. Kanë kalu 6 muaj dhe lejom këto. Propozimin e ju në votim. E ndërprej, unë e ndërprej seancën, e atë e heku piktuj. Unë e ndërprej, unë e ndërprej. Nuk mund me vazhdu seancën pa u fut rend ditës. Ja. Nuk mundi me vazhdu seancën. Nuk mundeni me vazhdu seancën. Ja, nuk mundi, nuk mundi. Ja, nuk mundi me vazhdu. Kur të futet rend ditës, kur vjen kryetari, ja. Mos u bëni, po jo, nuk kam nevojë me qitë. Unë lutna ku është vendi se u miratu rend i ditës. U miratu rend i ditës, pa tjetër. Po s'u ne pengon ti, ulu atje, kur ta merrsh fjalën, kur ta japi fjalën, e merr fjalën. Ulu të lutna atje. Ulu se vazhdojna me punimet e seancës. Në të kundërtën, mundeni me liruan. Nuk ju man kërkush me zor. Ja, nuk mundi. Kërkush me zor. E hodhëm propozimin e ju në votim, nuk kaloj, i kemi pika tjera të rendit ditës që duhet më kaluar. Informata për bulevardin, dhe që publikisht me komunikojnë pozitën, e me akuzu, jo. Ju los për qetësi, ju los. Ju los për qetësi. Ju los. Koleg, ju los për qetësi. Nuk mundem me vazhdu. Jo, do të vazhdojnë ata. Nuk mundem me vazhdoni. Rendin e ditës e miratu, po sigurisht që kena me vazhduar. Jo, se kemi vazhdu. Mujna me Kur të vazhdu. futet në rend ditës? Nuk ka kalu, nuk i ka marrë votat e nevojshme me u futë rend ditës. Ju lutem, vesh një moment, Se merr, se merr. Zotri Nuk e merr Nevzati, fjalën. zotri Nuk e merr Nevzati, fjalën. lirone vendin se ka të interesuar edhe tjerë për fjalë. Zotri Nevzati, Ja. Zotri Nevzati e ka kërku fjalën Fitim Guta, e ka kërku fjalën Nuk Arianet muni, Sadiku. nuk muni. Ju e shpreh qëndrimin e juj, na jemi këtu. Fjalën e kanë të tjerët. Ju lutem lirone Raporti foltoren. i punës së kryetarit. Sepse s'ka qenë kryetari. Ju lutem. Koleg, koleg, Nervozo, mos u nervozo. Mos u nervozo. Fjala është për zotri Gutën. A po sa qetë për ju? Koleg, Edhe unë mirë. Edhe unë mirë. Koleg. Të po marr atë. Koleg, fjala është për zotri Gutën, zotri Guta. Ju lutem e ka kërku fjalën zotri Guta. Nuk mund. Zotri Guta, fjala është për juve. Bujar, ju lutem lirojeni fjalën. Nuk mund. Nuk mund. Unë jam mentor. Zotri Guta, fjala është për juve. Vazhdoj me pikën e dytë, pyetje përgjigje. A ka të interesuar për pyetje përgjigje? Po, zotri Ademi, fjala është për juve. Ja, s'ka një mundësi. Urdhno, çka? Mundesh më shërbi këtu? Nuk mund as tu më shërbi. Ja, nuk mund. Nuk mundesh. Po, nuk mundesh. Nuk mundesh pa... Pa orë. Pa të luta ulët e vende dhe adresoje pyetjet tënde. Adresoje që kamerat i kemi, transmetimi është live, tra, lirisht fjalën është për juve zotri Ademi. O, i nderum, lutna për pak konsiderat. Nuk mundni me vazhdu pa ardhë kryetari me raportu. Nuk mundesh. Të nderuara kryesuese, të nderuar drejtor, të nderuar kolegë, përfaqësues të medias të dashur shqiptarë. Për shkak të marrjes së vendimit, Vjen kryetari, filloni këtu edhe vazhdoni. S'mundi. Ja, ja, Në rend ditës kryetari vjen këtu. Kur t'jetë në rend ditës, e hodhëm në votim, nuk ka kalu ajo pikë e rendi ditës, u miratu rendi ditës, ju lutna koleg, respektone pak, respektone pak këtë kuvend, se ky është kuvend i qytetarëve dhe po na shohin qytetarët, po na përcjellin se çka jeni të bën. Ju lus, ju lus. Nuk kena votim, jena pyetje përgjigje, rendin e ditës e kena miratuar, nëse s'ka pyetje tjetër, vazhdojna. Fadil, vazhdo përgjigjet i merr me shkrim. Gjitha mësoj profesoreshi që janë të shkollën e pasaj që afër shkollës në lokale që bjerë cigare elektrike, cigare me të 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 që ndërsa sot nuk i më përshtypje. Na mos më pengo, pra mos më pengo, na mos më pengo, që ku i ke drejtor. Bravo. Zotri Ademi përgjigjet do t'i merrni me shkrim. Pyetje përgjigje tjera nëse nuk ka, vazhdojna me rendin e ditës. Vazhdojna me propozimin që erdh nga drejtoria për buxhet. Lutna mos e prek mikrofonin. S'mund, nuk mund, nuk O, zotri Rashidi, largo, mos e prek mikrofonin. Ne seancën unë. O, lutna se është e turpshme që me Largoni, o! Çfarë jo Vazhdoj, vazhdoj unë e vazhdoj. Largoni. Tur për juve. Tur për juve. Pse jam një grua dhe një femër këtu po veni katër burra. Turp është për juve. Një grua si keni orë katër burra për një gry. Turp. Turp le t'ju vin. Turp le t'ju vin. Mos me na leju me punu fjalën e lirë kemi. Turp për juve. S'kemi punë. Turp për juve. Janë 4 orë, 5 e pritë kryetari, në dhe O kryetari. je nderuar, ju lutem zini vendat atje. Nuk është në rend ditës. Me të tjerë. Shkojnë në ullë. Tash, Antarë të shkojnë në Se pengoni, ullë atje. Ju lutna, ju lutna, largoni Cila është arsyeja? e du hapësirën ta. Po ti vetë marrë ke votuar në KPF mos më të ardh kryetari me raportu në dy vjet e rënë, e ti po kallzon që Është e vërtetë. Po është e vërtetë. Këtë procese verbalet ekzistojnë. Po njëjtë sikur ti. Njëjtë sikur ti. Lutem, le të vazhdojmë seancën. Po ullë, A ulni gjithë jo. Shpeti, ulnu ju lutna, jo ulnu. Jo ulnu. Ulnu ju, vazhdojna. Le të rrinë çfarë. Ullë na kena me votu, ju të të fashi mirë. Gjashtë vetë të me votu kuvend. Po ullë, me Koleg, Arianet, lutna, Arianet. Po ti je të Arianet, Ti je të pengu me vazhdu seancën. Arianet, vesh ti lulut lutna. Ulnu ju. Dy vjet, dy vjet na keni blloku me buxhet, me mbledhje, me seanca, edhe kamermanin, edhe fotografin e zyrës sekretari se keni lënë me hin seancë, se s'me kryen obligimin. Zgjedhje E kryen, sikur që ka kryer në të kaluar. Njëjtë. Mo, mos mos vjen këtë nivel, lutna, mos Cilin vjen këtë nivel? nivel. Jo, jam që atë nivel. ne. Nuk po bi, po jam Të që atë gjithë nivel. respekti për Jam ju. që atë nivel. Po në Niveli që është qeni fort. të blo, Që çfarë? Po 35 vjet jemi këtu jemi me 6. Ullu! 5. Po, se po ja. Koleg, shtat, Arianet, ju lutem zini vendet. Besnik. Ja, ti ke dalë ke zonë kryesuesin e kuvendit, ju ka zonë. Jeme, vjen seancë tjetër. Kërë kryetarin në vjenë. Po nuk është këtu. Shefat e grupit, cili është shefi? Pse se ardhët me diskutu? Cili është shefi i grupit? Ha? Kush je ti që e bllokon punën e kuvendit? Po në një mantar kjo është kryesuese. Po ti shliroje, këshyre ti punën tënde nuk... Seancën e kolegit është në rend ditës. A i mora propozimet e juja? Nuk kaloj. Çka ka të keqe këtu me vazhdu na me rendin e ditës pa këtu? E turpshme bre. E turpshme që jeni të Seancën e kalume ju vetë deshët të me ikë se s'është kryetari. Pse e heqët? Pa kryetari që shë. Po s'është kryetari sot. Po nuk është more kryetari, nuk kallzova që s'është. Shumë keq o për juve, se unë jam një femër, një nonë, një gru. Po për juve është imazh i keq. Mi nejt një grues për mi kry, një kryesuses. E di që jam kryesuse. Ama është turp. Turp është. Turp është. Turp, turp. Se ti shkoni burrë si kishi ardhur për mi kry me nejt këtu hiq. Turp është për juve. Veç ju lutem, lirono, dilni aty, lenëm t'i vazhdoj punimin. Nuk jam tu u viktimizu. Nëse e din, kur në jetën tem nuk jam viktimizu, s'kom personale kur gjo, ju lutna, veç liron na një rrugë. Vendi i punës saj, Se a unë do jam jetë e shërbim pengu? gjithë qytetarëve, gjitha partive Jo, ti politike është pa qatje. dallim. E kemi pikën e Pika shtatë. sotit, ndërrimi i destinimit, qendrës fshatit sos, është krimi më i madh 20 vjeçar që i bot Gjilani. Po ku ndërru destinimi? Po i jipni, dëgjo, dëgjo. Partia Islame, e ja kemi dhonë, ja kemi dhonë realisht pjesën më të mirë qytet. Kjo është e destinuar për njerëz. A po me diskutu për këtë pikë? Po dhe, diskutu jam. Diskutu, më me diskutu. Është e dedikuar për njerëz në nevojë. E ke përfaqësuesit tipik këtu. Moni kryesuese se kjo është krimi më i madh që bëhet. Jemi turar në ndikim, jemi turar në ndikim grupacioneve të ndryshme. Edhe ashtu kryetari po ka nuansa e kësaj qasje ndryshme. Prandaj ju lutem, mos e bëni këtë, mos e bëni sa marrë kjo. Kjo fundi është, jo gjallare sa. Është marrë kjo fundi, është fundi. Nuk bën këtë se kjo është për nonat e time, për fëmijët tanë. Kjo është krimi që po bën. Pikën e 7 rendi ditës, drejtori ka mi propozu dy emra për drejtorët dhe zëvendës drejtorët. Propozoj këta dy kandidat, Samir Berishën, zyrtar i cilësisë në DKA dhe Avdil Islamin, drejtor shkolle, si antar të komisionit. Kërkojmë nga antarët e Kuvendit Komunal që të miratojnë këto dy propozime në mënyrë që komisioni të kompletohet dhe procedurat përzgjedhëse për drejtor dhe zëvendës drejtor të shkollave të kryen sipas legjislacionit fuqi. Faleminderit. Faleminderit drejtor shumë. Atëherë kush është?